Festat e fundvitit kanë rikthyer në vend bashkëdetarët tanë që jetojnë dhe punojnë jashtë. Në portin e Durrësit po punohet me 20 sportele për përpunimin e pasagjerëve dhe të automjeteve. Si çdo vit, ata kanë ardhur të festojnë pranë familjarëve të tyre, duke mos harruar traditën. Shpi me familjen, se ne jemi jashtë. Po, çdo vit. Festat qikojmë, se kam pak kohë që mungoj, do qikojmë. Pak si shkojnë gjerat. U kam marrë zakonisht, kam marrë, nuk se kam dhënë shumë parë. Është gjë më e bukur që ekziston. Është gjë më e bukur, po. Të rish me familjen. Në shtëpi thënë. Po kemi 4 muaj, në kusht të ardhëm. Po na kemi ardhur për gjithë detin. Ne jetojmë në Itali, vjen të punojmë në Itali. Tani me festën e fundvitit, vim këtej që të kalojmë sa më mirë festën për familjes gjithmonë. Tani në mëtë që ku e brenda familje, në brenda familje se festoni, i festoni gjitha festet bashkë, diqka bukur, se ne jemi gjithë kohës, jemi të angazhu me punë atje, gjithmonë në në stresin e punës, edhe ku vim tonë që se ku shkirojmi, e ndje vetë matë pushuar, dhe pranë familje se gjithmonë. Në mëtë që më kalu festet me të afmi, dhe edhe me pushu qik, edhe me të të respektuar traditët e dhe që. Ove, kjo është gjitha. Pra, do të kemi familjar, të unë fëmijët i kam në Itali, do kënojë, kam dy motrë dhe ta. Do më njënë, ta shpëje, a kina s'kina ujë, njërë të një probleme, tje, dritët, i kina pak ujtë, jam në këtë të përshkrujët. I shalëm, do stabilizim shpëjnë. Shumë e bukur është. Është me gjemen interesante, sepse vjen gjithë emigrantët, po është një gjoja shumë i mirë. Pra ne edhe ne kemi kënaqësi që vim. Ne jemi gjithë si familje në Itali, shu që ne nuk kësi nga ime atë gjithë, jemi vetëm, këma vetëm, edhe do i iki pas taj për vetëri prapë. Për vetëri gatujmë gjithë ta që kina gatu gjelën detit, baklavaja, si që në të, në shtëpi, në nostër të ditën në shtëpi. 5 me qojmë për Itali, ne 4-5 i kim fund për kërë verta, dhe si ime, qak mok, vëdhëm gjelën detit du më thajmë. Për ne që gjelitetet është maj mirë sa djetë, ne, ka kohër, kuptona, ka një tradita. Shto të të bëjmë, në dim ljallë kërë e më të pes pulje të edhe të dyre në kërret, opa! Vetëm gjatë ditës të djeshme, ka njërë nga pika kufitare më e madhe në vend, bi 6.000 persona. Ndërko, autoriteti portuar Durrës bën me dije se fluksi, pas krishtlindjes, do të nisë të bjerë për të rikthyer në dalje ditët e para të janarit.